Besoj se tashmë jemi gati për të filluar. I nderuari President i Republikës së Kosovës, zotri Hashim Thaçi, i nderuari ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, zotri Filip Kosnet, i nderuari ambasadori i Zvicrës në Kosovë, zotri Jean Hube Lebe, zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur. Sot jemi mbledhur këtu për të lancuar raportin Matja e perceptimit publik dhe dialogu publik për Komisionin e ardhshëm për të vërtetën dhe pajtimin në Kosovë, e që në fakt është një punë e gjatë e shumë aktorëve, dhe për këtë arsye dua t'i falenderoj autorët, donatorët dhe të gjithë të tjerë të cilët kanë kontribuar. Përveç kësaj, ne dëshirojmë ta shfrytëzojmë këtë platformë për të realizuar një dialog me të gjerë publik rreth Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin. Ashtu siç keni mundë ta shihni, agjenda ka 3 seksione. Në seksionin e parë janë fjalimet hyrëse, pastaj në pjesën e dytë bashkëautorja Kathleen Schenkel do të bëjë prezantimin e pikave kryesore të raportit, ku do të paraqet të gjetrat kryesore nga studimi i perceptimit publik të Kosovës dhe një pasqyrë të analizave dhe rekomandimeve të raportit. Sigurisht, pjesa e tretë do të vazhdojë me panelistët mbi çështjen rruga drejt Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, dhe ku do të keni mundësinë për të parashtruar pyetje apo dhe komente. I gjithë diskutimi do të udhëhiqet nga antari i ekipit përgatitor, zotri Rëngjinovci. Me lejoni që padoshë që të zgjas më shumë, me lejoni që të ftoj Presidentin e Republikës së Kosovës, zotri Hashim Thaçin, për një fjalë rasti. Faleminderit shumë. Të nderuar të praneshëm, të nderuar ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, zoti Kosnet, të nderuar ambasadorët e vendeve të tjera prezente në këtë takim, të nderuar zonja dhe zotrinj, përfaqësues të shoqatave të personave të pagjetur, gjithashtu përfaqësues të gjitha organizatave jo qeveritare që jeni këtu, përfaqësues qeverisë nëse ka. Sot është një kënaqësi që të jem në këtë panel dhe të shoh të arritrat e iniciativës për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin. Të shoh hapat që janë ndërmarrë deri me tani dhe sfida që ka ky proces aktualisht. Si dhe të flasim për rëndësinë e këtij procesi që ka për shtetin e Kosovës, për shoqërinë kosovare, por në përgjithësi edhe për tërë Ballkanin perëndimor. Ndër iniciativat e para që komor si presidenti vendit, në detyrën time si president pra, ka qenë iniciativa për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, si një fenomen që do duhej trajtuar dhe të punojmë të gjithë të bashkuar pa dallim komuniteti për një pajtim për të vërtetë që do të ndihmonte edhe drejtësisë. Prandaj që në fillim dëshiroj të shpreh një njohje më të lartë që në këtë iniciativë kanë ndihmuar përfaqësuesit shumë, përfaqësuesit e shoqatave të personave të pagjetur, të komunitetit shqiptar, serb dhe gjitha komuniteteve që kemi kaluar me orë të tëra duke diskutuar për idenë në zyrën time. Nisma është përballur që në fillim me sfida, ndër të cilat kryesore ka qenë pyetja nëse vërtet ka nevojë për këtë komision, po apo jo. Prandaj ulëmtimi që sot keni bërë është dëshmia më e mirë se kjo nismë ka qenë e qelluar dhe e duhur, se vjen në momentin e duhur dhe me dinamikën dhe mesazhin e duhur, edhe pse kanë kaluar më tepër se 2 dekada nga përfundimi i luftës në Kosovë. Nga rezultatet e ulëmtimit, derisa qytetarët e Kosovës kanë nevojë të dinë për asë çfarë ka ndodhur në luftë. Dëshirojnë të respektuar të drejta themelore që të dinë të vërtetën. Por edhe me të mesardhe në rezultate që tregojnë se për çfarë dëshirojnë të vërtetën qytetarët
e Kosovës. Rezulton se qytetarët besojnë se e vërteta do të ndërtoj urat e vërtetat e pajtimit, të paqes dhe shikimit ka e ardhmja. Ka ardhmja paqësore. Silla do të bëjë që të mbyllet kapitulli i luftës, konfliktit dhe urrëties. Këto rezultate janë inkurajim për të vazhduar punën me tutje në hapat për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin. Zonja dhe zotrinj, e dini se Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin që kemi nisur është menduar që të jetë vetëm për Kosovën fillimisht. Në të njëjtën kohë, Kosova po zhvillon një proces tjetër të rëndësishëm. Jemi të angazhuar për arritjen e marrëveshjeve paqësore të përhershme në mes të Kosovës dhe Serbisë. Kjo marrëveshje duhet të sjellë njohjen reciproke mes vendeve tona të pavarura dhe sovrane. Si dhe rrugëtim më të përshpejtuar për Kosovën në NATO dhe të dy vendeve për në bashkim evropian. Zonja dhe zotrinj, takimi i Washingtonit në çastin që po flas, dytet më parë në mes të presidentëve të dy vendeve Kosovës dhe Serbisë, besoj se do të jetë takimi dhe momenti i kthesës kritike dhe pozitive. Që në nuheqen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lidershipit dhe presidentit Trump, dinamikës dhe mençurisë së ambasadorit Grenell të arrihet marrëveshja në të ardhmen e afërt. Takimi në Washington është inkurajues për të dy palët. I vullnetit e mirë për paqë në Kosovë dhe Serbi, për hapjen e perspektivës euroatlantike për tërë Ballkanin perëndimor. Për zhvillim ekonomik, jetën më të mirë për qytetarët e dy vendeve, si dhe investime edhe nga SBA, por edhe nga Bashkimi Evropian. Prandaj, këtë momentum dhe këtë mundësi, rejteksoj, këtë momentum nga Washingtoni duhet ta shfrytëzojmë edhe Kosova, edhe Serbia dhe gjitha palët që janë të interesuara për arritjen e paqes përfundimtare Kosovë-Serbi si garancë për paqen në tërë Ballkanin perëndimor. Gjithashtu, dëshiroj të theksoj se është një rëndësie jetike për procesin e arritjes së marrëveshjes përfundimtare që të dy palët, edhe Kosova edhe Serbia, sot, pra për të parë, të dy palët, kam besim në lidershipin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës se përmes tyre mund të arrihet marrëveshja përfundimtare. Edhe pse po flasim për Kosovën dhe Serbinë, gjithashtu për mundësinë e arritjes së marrëveshjes së paqes mes vendeve tona, jemi i bindur se kjo marrëveshje do të ndikojë edhe në punën e Komisionit për të vërtetën, pajtimin dhe drejtësinë. Do të ishte pothuajse hap normal që pas një marrëveshje të tillë apo paralelisht të themelohet edhe Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin. Do të punohet në pajtim të mbrëmshëm në Kosovë, pajtim me të gjitha komuniteteve, që do të hapte një rrugtim të sigurt për vendin ton multietnik dhe ndërtimin e demokracisë qytetare sipas standardeve perëndimore. Zonja dhe zotrinj, Kosova këtë vit ka mbushur 12 vite si shtet i pavarur. Janë bërë më tepër se 2 dekada që nga përfundimi i luftës. Nuk mund të mbesim peng të luftës, konfliktit, urrëties dhe armiqësive. Kosova ka bërë shumë për të tejkaluar luftën dhe konfliktin. Kemi punuar me drejtësinë ndërkombëtare vendore që të vendosim drejtësi. Në këtë pikë nuk mund të kaloj pa e shprehur zgjënimin tim të thellë me drejtësinë ndërkombëtare që në një formën tjetër amnistoi gjenocidin e Serbisë të kryer në Kosovë.
e cila jo vetëm që ka dështuar që të ndjek krimet, por ka dhe një imazh të shtrembruar për luftën dhe gjithë atë që bëri Serbia në Kosovë, gjenocidin dhe spastrimin etnik e masakra tjera. Megjithatë, për ndërtuar paqë e jetë më të mirë për gjeneratat e reja, institucionet e Kosovës kanë vazhduar të bashkëpunojnë me drejtësinë ndërkombëtare si asnjë vend tjetër në rajon. Fokusi ynë është ka ardhmja, e vërteta, pajtimi dhe drejtësia. Ka paqe dhe jeta me dignitet për gjithë qytetarët e Kosovës. Besoj që përvoja jo në Kosovë do të bëhet shembull edhe për rajonin dhe me gjerë. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Tani e ftoj zotrin Filip Kosnet për një fjalë rosti. Good morning, ladies and gentlemen. Mr. President, thank you for your leadership. Distinguished guests, it is a privilege to be here today for this early milestone in the work of the Truth and Reconciliation process. Now, the United States Embassy has supported the TRC prep team's work since its inception, and we are pleased to have funded this public perception survey. Similar commissions in other post-conflict countries have both benefited from, similar commissions in other post-conflict countries have been beneficial. First, by providing some measure of closure for victims' families, and secondly, by creating a solid foundation for future inter-ethnic reconciliation. The work of a Truth and Reconciliation Commission is a grave responsibility, a duty to those who were lost, to those who remember them, and to generations yet unheard. Now, reconciliation means different things to different people. The definition I have in mind refers to engaging honestly with the past in order to build a common future. So we support the work of the Truth and Reconciliation Commission preparatory team, but with the understanding that the team will continue to operate with integrity and objectivity and without a political agenda. To be successful, the TRC will need to remain victim-centered and inclusive. The stories of all victims from all of Kosovo's communities need to be heard. Ladies and gentlemen, the commissions in both East Timor and South Africa have shown the way in this. While acknowledging the basic justness of the cause of freedom, they did not hesitate to report illegal acts performed by individuals on all sides of the conflict. At the establishment of East Timor's Truth Commission, President Guzman said, "Most Timorese want answers from those who caused their loss and suffering. With answers, people can start the healing process and close this horrible chapter in their lives." Archbishop Desmond Tutu, who chaired South Africa's Truth and Reconciliation Commission, described it as an incubation chamber for national healing. I believe Kosovo's Truth and Reconciliation Commission must take this same courageous path. For in the words of the American civil rights activist Ida Wells, the way to right wrongs is to shine the light of truth upon them. Thank you for your attention. Ju faleminderit shumë. Zotri Jean Huber Lebe, ju ftoj për një fjalë rasti. Thank you very much. Mr. President, dear guests, everything passes except the past. This quote stands in the entrance of the African Museum in Brussels. And it shows that even after many decades, a society cannot ignore its past.
Instead, there is a need to deal with the past in order to move forward in building a peaceful society. In this light, we welcome the decision of you, Mr. President, to have launched an initiative to establish a Truth and Reconciliation Commission in Kosovo. In our opinion, such a commission has the potential to become an important mechanism to establish facts and bring the truth about the recent history closer to the society in Kosovo. And I thank you, Ambassador Kosnet, for the criteria you put there. So it's a nice way to proceed, the right way to proceed. Switzerland has followed the work of the preparatory team of the Truth and Reconciliation Commission since the beginning. We can say that the prep team consists of people with very solid knowledge on dealing with the past. We are glad that this expert from Kosovo led this important process in the preparation phase and are in the driving seat. We were glad to provide support to so far, and we continue to offer international expertise when required. But it's your process, and you, the prep team, tell us what you need, which type of specific expertise you need. Besides solid expertise and a realistic mandate, a successful establishment of a Truth and Reconciliation Commission depends on its credibility and legitimacy among the wider public and political class. We consider 4 steps as important in this regard. The first one is it is fundamental to take the public opinion and public consultation serious and revise the draft normative act accordingly. So it is good to see that the draft normative act of the TRC is finally consulted in public. The public perception survey presented today reflects the people's opinion, and its results should be taken into account when finalizing the normative act. Secondly, to get broad public support and political consensus, you should approach political parties and decision makers and explain the mandate of the Truth and Reconciliation Commission. Eventually, the practice of other countries has shown that the Truth and Reconciliation Commission is most sustainable, credible, and efficient if established by a law. We hope TRC in Kosovo can follow such good practice. We are looking forward to the next steps of the prep team and stay committed in supporting you in establishing a Truth and Reconciliation Commission. Thank you very much to everybody. Ju falemnderit shumë, ndërsa tani e ftoj bashkëautoren Kathleen Schneckel nga PAX për të prezantuar raportin. Good morning, dear presidents, dear ambassadors, and other people in the audience. Good morning. I'm very pleased to be able to present to you the findings from the public perception survey. It was done by a team of people. It was performed by Uber Consulting with a team of over 20 people, and with help of especially Integra and NSI, civil society organizations, and members of the preparatory team. The principal author is Nora Ahmetai. Unfortunately, she cannot be here, but I'm very pleased to be able to present this morning. The objective of the perception survey was to gather information about what Kosovo society thinks and understands about truth and reconciliation. And also what they understand of truth commissions, and whether they would be in support of a truth commission for Kosovo. And these findings are indeed, like Ambassador of Switzerland already mentioned, are to inform the further work of the preparatory team in the establishment of the Truth and Reconciliation Commission.
Oops, sorry. So, briefly about the methodology. I said already a team of over 20 people did the survey because they were face-to-face interviews with over 1,000 people from all the 38 municipalities with half female and half male respondents, and randomly selected individuals of over 18 years old. And you can see the percentages of ethnicity. There was, on purpose, a slight oversampling of the minority communities of Kosovo in order to be able to compare the perspectives. This was the quantitative part of the survey. After the survey, also a qualitative part was performed through focus group sessions. In total, there were 6, 3 with Kosovo Albanian communities and 3 with Kosovo Serb and other Kosovo minority communities. So, I'm presenting to you the main findings of the research. I really encourage you to read the entire report because you will find much more details in there. But overall, the majority had never heard about the right to truth for victims of past human rights abuses. Although when explained to them what this right entailed, a huge majority actually thought that it is very important for victims and their families to know the truth, even no matter what it would reveal. So no matter what it would reveal about perpetrators, about one's own group, about one's own region, they say, no, the truth is so much important for us to be in order to move on. A small group did not think the right to truth was very much important, but basically because they did not believe that it would change anything within society. At the same time, a lot of people already thought that a lot of the citizens already know the facts, they know the truth, which is very much understandable, but actually it is therefore needed to have a truth commission, to have objectively verified facts, so it's not about people's experiences only from their own, but it's trends of violations are being shown and the broader story is being told. And also a big majority of the people thought that knowing about the truth is relevant for reconciliation. One of the quotes from the focus groups also confirmed that. It reads, "The truth is when you let the other side know why some crimes were committed in the 1990s. I think the truth is a kind of confession by both parties about crimes committed in the past, when guilt is accepted, and this should lead to reconciliation." Then, when asked about what they understood about reconciliation, there are different meanings, and it's not that these are the only ones, but the most chosen meaning or understanding was the establishment of peace and the reduction of violence, inclusive of the respect of individual human rights. Then, when asked who should be reconciling, a majority of all the respondents said that it should happen between Kosovo and Serbia governments, but especially the Kosovo Albanians look at that level for reconciliation, and they stress an apology from the Serbian state is a precondition for reconciliation, while the Kosovo Serbs look mostly at the level of the communities that reconciliation should happen there. Overall, from the focus groups, we also found that while people really need the truth and want reconciliation, they find it still hard to really trust in the institutions or political leaders. And therefore, most of them said, well, at the individual level, we can achieve it, but at the higher levels, it's much more of a challenge.
Well, and next to finding out the truth for reconciliation, also a lot of people said justice is needed. In that respect, I think also the Truth and Reconciliation Commission has some work to do about explaining the meaning of transitional justice and not only purely legal justice. These quotes from the focus groups also show that people see the truth and the reconciliation is very much important for the future. I will skip them, but you can read them in the report. Then people were asked what they thought about a Truth and Reconciliation Commission of Kosovo. Interestingly, 72% mentioned that they had never heard about the initiative itself, and only 14% knew about it. When they were given the background to it and the basic purpose of it, the majority felt positive about it, although there is quite some difference between the ethnic groups. 80% of the Kosovo Albanians are positive, 60% of the other minorities are positive, and then among the Kosovo Serb you find that 50% are not sure about it and 30% is positive. So there is a different perspective on that. When you look at whether they would actually support the establishment, there was only 3% that would really not want to support the establishment, and among those, 20% were from the Kosovo Serb community. The reason in favor of the support mainly was to discover the truth, and the reasons not to support the establishment of the Commission would be that people believed that it would not succeed because of disappointments of other initiatives, others thinking that they believe the setup is not independent enough, and just over 10% believing that they think that through such a commission the victims have to forgive the perpetrators, while this is not under the mandate at this moment. So, and when asked what the TRC should actually achieve, people mentioned, again, it is the truth, especially what happens to the missing people. And the violations that people thought that should be covered under the mandate must definitely include mass killings, sexual violence, but these were like the most chosen ones. All of the violations related to the violent past actually were chosen as having to be researched. Then I think quite logically there is a significant difference between the Kosovo Albanians and Kosovo Serb communities about which actors should be researched for being responsible for human rights violations. This is something for the preparatory team to work on, not to to have it be inclusive and respond to the broader needs of the society. Then the most unclear finding actually from the survey was which periods should be investigated. It was an open question with people, so they could go back to 1900 even. Some did, and but most answers were related either to the period of 1981 up to 2000 or to 1999 up to the present, actually. But this is something that needs to be investigated further and needs to be discussed further with people to make them understand what it means, and also that time frame for research doesn't mean that root causes cannot be investigated. It's not that history starts in 81, for example.
Then, for establishing the TRC and appointing the commissioners, the Kosovo Parliament is seen as a very important actor, because it would mean that you would have an inclusive political backup. But also for approving and controlling the budgets for the Commission and monitoring its work. Yeah, and then this was already mentioned by the ambassadors. That's also the respondents think that it's very important that if the Commission is established, it should be fully independent, fully transparent, while protecting witnesses and victims, and that the recommendations are implemented. Because the TRC is, of course, works for a couple of years, probably. It will produce reports and recommendations, and it doesn't stop there. It's a much longer process of actual implementation of the recommendations. And also majority of the respondents think that this final report needs to be shared publicly, transparently, in full to the general public. And I can say for an experience in another context, the Kenya example, for example, was a Truth Commission on electoral violence, and a lot of work was done, a lot of information was covered, a lot of victims participated in it, but in the end, the report was never published. And you can find it online somewhere, but it's not official, and the government is not doing anything with it, so that should not happen, I would say. Also, many focus group participants wanted that the Commission is unbiased, with representation directly selected by communities along with representatives of the missing and the victims and civil society. Familje të viktimave dhe të shoqërisë civile, si dhe ka pasur edhe pashtu vetë ekipi përgatitor duhet që të zhvillojë një strategji të përqasjes shumë gjithëpërfshirëse, ashtu që më shumë qytetarë të Kosovës ta dinë punë çka është ky komision dhe ta kuptojnë atë. Si dhe që të kenë konsultime të gjëra dhe të thella me të gjitha hisedarët anë mbar Kosovës dhe me qytetarët në mënyrë që të bisedojnë për veprimin e para se ky mekanizëm të themelohet. Në këtë proces që të sigurohet edhe përfshirja edhe minoriteteve, sepse është kruciale, dhe që të kemi edhe një afat kohor i cili është i ndjeshëm ndaj përvojave të ndryshme, dhe kjo është diçka që duhet të debatohet edhe më tej. Also, the credibility, sa I përket kredibilitetit, njerëzit më së shumti kanë përzgjedhur që të komisionit të themelohet përmes një ligji në bazë të atyre konsultimeve. Pra ky është edhe një rekomandim për komisionin dhe për ekipin. Qeveria duhet të mbështesë këtë komision dhe që të jetë I gatshëm që ta lejë që të punojë në mënyrë të pavarur. Por pashtu, sa I përket dialogut të Kosovës dhe të Serbisë, që sa po dëgjuam lajmet kështu, që të përmirësimi I marrëdhënieve në mes të dy vendeve, që të mos ketë vetëm një marrëveshje teknike, por marrëdhënie të përmirësuara ndërmjet qeverive dhe ndërmjet komuniteteve, sepse kjo do ta ndihmojë punën e komisionit. The independently functioning I've mentioned, përmenda më herët funksionimin e pavarur, por pashtu qeveria duhet që ta mbështesë komisionin në mënyrë politike duke I ofruar fondet e domosdoshme për të mbështetur punën e komisionit. Qeveria gjithashtu do të intensifikojë përpjekjet për një sistem të drejtë, dhe kjo do ta lehtësojë edhe punën e këtij komisioni. Open up all the data about missing persons and ensure that special prosecution office, lidhur me të gjitha të dhënat për personat e pagjetur, sepse hetuesit krimeve të luftës kanë resurse të mjaftueshme për të ndihmuar komisionin. Then for the Kosovo Parliament, kurse sa I përket kuvendit Kosovës, to
review the process of the preparatory team, rigjallëroj procesin e ekipit përgatitor dhe që të gjithashtu të marrë parasysh mundësinë e nxjerrjes së një legjislacioni për punën e komisionit, si dhe të siguroj që krejt komisionit të jetë transparent, i hapur, përfshirës, si dhe të debatoj edhe të nominoj të gjitha ata të përzgjedhurit për komision. Sa i përket shoqërisë civile, edhe ata kanë rol për të luajtur. Shumë shoqëri organizata të shoqërisë civile tashmë kanë dokumentuar shumë çka. Dhe ata mund ta mbështesin komisionin duke u transferuar të gjitha rastet, të gjitha dosjet të cilat i kanë përmbledhur apo të gjitha dokumentacionin të cilat mund të jenë relevant për komisionin. Prandaj edhe puna e komisionit, ekipit përgatitor pasi të jetë themeluar komisioni, duhet të vazhdojë bashkë me krejt atë punën e tashmë të kryer në nivel lokal, duke i ofruar sa më shumë komunitetet dhe të vazhdojnë që të punojnë me shkollat për të prezantuar faktet, për materialet edukative për të kaluarën e jo të largët. Tashmë po ashtu kemi mësuar që ka përkrahje për këtë nismë, por nevojitet që të ketë një pranim më të gjerë që të kemi gjetje të vërtetës, sepse kjo të ishte një aspekt i rëndësishëm që Kosova të pranohet, jo vetëm nga shoqëria kosovare, por edhe sa i përket marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë dhe Ballkanin Perëndimor, që të ofrohet mbështetje teknike dhe politike që të funksionojë në mënyrë të pavarur dhe të mos imponohen gjëra, si që tha ambasadori zviceran, është nismë kosovare. Dhe shumë çka nga ajo ekspertizë, ndihmë, do të nevojitet shumë ndihmë ekspertive, por megjithatë kjo duhet të jetë në përputhje me ligjet kosovare. Kurse sa i përket BE-s në mënyrë specifike, përveç programit para hyrjes, para pranimit në ashtë, mund të theksohet se edhe vetë BE-ja ka strategjitë e vetë për drejtësinë tranzicionale dhe kjo dhe të duhet që të jetë e integruar edhe në proceset e tjera, përderisa BE-ja, të cilat BE-ja po i zbaton edhe zhvillon për Kosovën. Ata kanë në rol edhe në zbatimin e rekomandimeve dhe të raportit të komisionit, edhe rekomandimi i fundit ka të bëjë me UNMIK-un dhe ULEX-in, që natyrisht të siguroj që të gjitha dokumentacionet nga hetimet e mëhershme të i dorëzohen zyrës së prokurorit apo vetë komisionit. Këto janë rekomandimet kryesore. Nëse ju përmbahemi, atëherë ne besojmë që mund të kemi një komision të vërtetës i cili ndihmon shoqërisë që të ballafaqohet me të kaluarën dhe të ecë drejt një të ardhmeje më paqësore. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë për këtë përmbledhje të raportit. Zotri Gjinovci, radha është e juaja për të udhëhequr diskutimin. Please. Ju lutem, zoti president. Përshëndetje gjithëve, jam Rëngjinovci, aktivist i shoqërisë civile dhe një prej anëtarëve të ekipit përgatitor për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, i emëruar nga presidenti vitin e kaluar. Ekipi përgatitor i emëruar nga presidenti për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin ka më shumë se një vit që është duke punu. Aty bëjmë pjesë 5 anëtarë të shoqërisë civile dhe 4 nga institucionet e Kosovës relevante për çështjen.
Ekipi jonë është duke hyrë gati në fazën finale, duke përmbyll diskutimet publike me fazën e dytë të tyre, edhe duke procedu dhe duke rafinu dokumentin i cili do ta bëjë themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, që është draft akti normativ që u përmend nga folësit në këtë takim. Në anën tjetër e kemi dialogun me Serbinë, i cili atë sa po komplikohet, po duket se po shkon edhe drejt finales, dhe sado që iniciativa, si që tha dhe presidenti, i dedikohet Kosovës dhe ka të bëjë vetëm me Kosovën dhe komunitetin në Kosovë, nuk mundët me u neglizhu edhe roli i këtij dialogu dhe implikimet që mund t'i sjellaj në proces. Në botë dhe në rajon ka pas iniciativa të ndryshme që jo rallëherë kanë përfundu ose nuk kanë fillu fare, duke mos sjell rezultatet që janë paraparë. Për këto çështje do të bisedoj me panelistët, me presidentin e Republikës, shkëlqësinë e tij Zotin Hashim Thaçi, me aktivisten e të drejtave të njeriut të jashtëzakonshëm zonjën Natasha Kandić nga Beogradi, me zonjën Ana Miriam Brocatello nga International Center for Transitional Justice dhe me Kushtrim Kuliqin, botues i raportit që u folsat. Menjëherë po filloj me pyetjen për presidentin e Republikës. Faktori i rëndësishëm në iniciativa të tilla, zoti president, është edhe uniteti që duhet me pas brenda vendit. Jam të fol për unitetin politik, pasi siç e pam, qytetarët janë kogja unik në atë se kemi nevojë për diçka të tillë. Roli juaj si simboli i unitetit të popullit edhe si iniciuesi i kësaj iniciative është me siguru që gjitha palët politike të jenë të involvuar në këtë proces. A jeni duke bërë diçka në këtë drejtim, ose kur sheni që keni me fillu me punu në këtë drejtim? Faleminderit. Faleminderit shumë, Ron. Që nga fillimi i lancimit të idesë për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, ideja ka qenë gjithmonë që të ketë një konsultim sa më të gjerë edhe politik, edhe me përfaqësues të shoqërisë civile, edhe me mediat, në tërësi me shoqërinë kosovare, duke marrë edhe përvojat e vendeve tjera, por ideja për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin është ide origjinale e Kosovës, është nevoje Kosovës, në të njëjtën kohë e tërësynimi ka qenë që ndërtojmë një konsensus sa më të gjerë të mundshëm në këtë drejtim, të në kuadër kësaj edhe se përket partive politike, po para se gjithash me vetë shoqërinë kosovare. Sepse një nga parimet bazë për me pas sukses ky komision, u përmend këtu dhe më herët, është që të jetë i depolitizuar, prandaj vetëm ka qenë ideja ime për t'i dhënë mbështetje, por natyrisht duke bartur tek njerëzit e shoqërisë civile, të një komision me njerëz profesionist, me njerëz me përvojë, me besueshmëri, kredibilitet, dignitet dhe që kryjnë punën me krenari, përfaqësues të gjitha komuniteteve. Ishin jashtëzakonisht për mua inkurajuese opinionet e qytetarëve të gjitha komuniteteve, edhe të shqiptarëve, të serbëve, por edhe të tjerëve, edhe të gjinive, femra dhe meshkuj. Njerëzit kanë nevojë nga kjo që pa mulumtimi për një informim edhe më të madh. Mendoj se sikur ky prezantim sot që po ndodh këtu, duhet ndodhin edhe në për qendra tjera të Kosovës, të ketë një debat edhe më të gjerë edhe më të thellë, në mënyrë që qytetarët e Kosovës të informohen për të vërtetën e Komisionit dhe pajtimit, të informohen sakt, të informohen me kohë, dhe nga e që pa më shije se qytetarët e dinë se duhet ndodhë ai pajtim, në të njëjtën kohë tash
është të vërtetë që ne jemi duke diskutuar mundësinë e arritjes së një marrëveshje përfundimtare Kosovë-Serbi, por pajtimi nuk ndodh nga lart poshtë, natyrisht se është shumë i ndërlidhur nga opinioni publik qytetar në nivelin më të kuptimin e debatit në zonat më të thella, deri në nivelin më të lartë të qeverive të dy vendeve apo institucioneve të dy vendeve, po mendoj se ky proces mund shkon paralelisht me një debat shoqëror në Kosovë e gjithashtu edhe në procesin e mundshëm të arritjes së një marrëveshje paqësore mes shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Ajo pse njerëzit duan që të ketë më të vërtetë pajtim, që duan edhe të vërtetën, është shikimi ka e ardhmja, një ardhmë e një zhvillimi ekonomik, rritjes së mirëqenies qytetare, një jetë shumë më të mirë për çdo qytetar në Kosovë, por edhe më gjerë. Prandaj duhet besoj që mesazhi që po dërgon Kosova sot është i mirë edhe për të vendet e tjera, edhe për tërë Ballkanin Perëndimor. Refleksion njerë, e parë që duhet ndodhë është depolitizimi tërësishëm i procesit dhe deri me tani unë jam shumë i kënaqur dhe ndiem krenar që me të vërtetë keni ndërtuar një ekip shumë të mirë. Falenderoj ambasadorin Levet dhe ambasadën e Zvicrës dhe gjithë përfaqësuesit e vendeve tjera që kanë mbështetur këtë proces. Në anën tjetër, ajo që mendoj se është jetike është që të shikohet prizmi i gjithë shoqërisë kosovare dhe jo vetëm i tjetinianshëm, sepse Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin nuk e sfidon drejtësinë, përkundërzi ky komision mund të prezanton të vërtetën që ndihmon pajtimin, por që ndihmon edhe drejtësinë. E drejtësia nuk duhet ndodhë selektive vetëm një etnike, sepse ne duhet jemi të hapur. Ne kemi pasur 10 vite këtu të administratës së UNMIK-ut, e 10 vite të misionit të rendit dhe ligjit të Bashkimit Evropian EULEX-it. Opinioni tyre dhe qëndrimi tyre që krimet që ka kryer Serbia në Kosovë të gjykohen në Serbi është mesazhi i qartë i amnistisë së gjenocidi që ka kryer Serbia në Kosovë, së pastrimit etnik, 400 masakrave që ka kryer ndaj shqiptarëve, mbi 10.000 të vrarë shqiptarë civil dhe 20.000 gratë të tutnuara shqiptare. Sepse krimet që ka kryer Serbia në Kosovë nuk ndeshkohen në Serbi. Dhe ka qenë gabim i rënd edhe i UNMIK-ut, ka qenë justifikim dhe vonim dhe te kalim edhe nga Tribunali i Hagës, gjithashtu edhe nga EULEX-i, dhe sot në fakt askush në Serbi nuk ballafaqohet me atë çka ka ndodhur në Kosovë dhe që është edhe më keq që kemi heshtje totale ndërkombëtare ndaj këtij mosndëshkimit të gjenocidit dhe krimeve në Serbi. Kështu që duhet jetë një shikim për palët dhe jo për një etni. Faleminderit. Faleminderit zoti president. Një pyetje kam për zonjën Kandiç. Kanë kalu shumë vite që kur ka fillu punën koalicioni për Rekon, për themelimin e një komisioni rajonal për të vërtetën. Në fillim ka pas shumë eufori dhe punë të jashtëzakonshme, mirë po rezultatet që kemi prit në të kaluamën nuk është se janë arrit për arsye të ndryshme, për shkak të rolit të faktorëve të ndryshëm. A mundeni na thonë çka janë mësimet që Kosova mund të nxjerrë prej iniciativës Rekom që me perfekcionu iniciativën që tashmë kemi këtu. Dozvolite mi da nešto kažem o toj ideji në lidhje me këtë ide të formimit të Komisionit rajonal dhe po ashtu të komentoj neko svoje mišljenje o sprovedenom dhe ja mendimin tim për hulumtimin e kryer dhe mandatin e Komisionit të propozuar kosovar.
kur moderatori I këtij paneli thot se rezultatet puna për kushtimin për themelimin e Komisionit rajonal nuk janë arritur. I pajtuam me këtë, pasi që tërë procesi 10 vjeçar shikojmë nga perspektiva politike. Është treguar që iniciativa e cila është zhvilluar dhe rritur nga poshtë në lart, dhe kur kemi arritur tek ai nivel politik gati 10 vite, jemi bindur që politikanët e vendeve vendet e Jugosllavisë përkrohin idenë që së bashku të regjistrojnë të gjitha viktimat, 130.000 viktima nga janari I vitit 91 e deri në fund të dhjetorit të vitit 2000. Mirë po, kur ka ardhur procesi I Berlinit, samiti në Londër, në vitin 2018, ka ndodhur ajo që ka shpesh ndodh në këto pjesë, është që shoqëria civile është ballafaqohuar me liderë jo adekuat politik. Ne si koalicion është dashur që ti ofrojmë organizatorëve vendimet e shteteve të Jugosllavisë që shtetet kanë marrë vendim që do të nënshkruajnë kontratën për themelimin e Rekom. Bisedat tona para samitit me kabinetet e qeverisë janë vazhduar mos kemi gale dojë në shkruajmë, dojë përkrahim. Kështu ka thënë premier kryeministri I Kosovës, ashtu edhe kryeministra e Serbisë, nga Bosnia dhe Hercegovina, nga Maqedonia, vetë qeveria e Malit të Zi ka marrë atë vendim. Pra jemi ballafaqohuar praktikisht që partnerët tanë, qeverit, kryeministrat nuk janë. Sa druge strane, mi kao koalicija nastavili smo da radimo naš Komision kemi vazhduar të punojmë punën tonë pikërisht duke pasur parasysh që kemi punë politikama I političarima. Nekoliko organizacija s prostora bivše Jugoslavije godinama dokumentuju ratne zločine I utvrđuju okolnosti I identitet žrtava koje su izgubile život ili nestale u ratovima 90. Kada je Kosovo u pitanju, tome prednjače dve organizacije, Fond za humanitarno pravo sa sedištem u Beogradu I Fond za humanitarno pravo Kosovo sa sedištem u Srbiji. Mi smo registrovali iz više izvora 13.500 žrtava imenom I prezimenom. Identitet tih žrtava je u vezi sa ratnim zločinima, među kojima su masovni zločini, među kojima su nestanci I drugi teške povrede ljudskih prava koje ne pripadaju kategoriji ratnih zločina, zato što su ubistva ili nestanci se dogodili nakon završetka oružanog sukoba, nakon sklapanja Kumanovskog sporazuma u junu 1999. godine. Do danas nismo proverili, potpuno utvrdili identitet oko 2000 žrtava koje su izgubile život ili nestale 1998. I 5000 žrtava koji su izgubile život ili nestale u periodu od januara 1999. do decembra 2000. Ostaje nam da proverimo još podatke, proverimo I u odnosu na utvrđene haške dokaze I presuđene činjenice kada su u pitanju žrtve u Četrnu su Reci, kada su u pitanju još neke pisa žrtava u Mitrovici, kada je u pitanju Uroševac, Ferizaj I još neke opštine. Znači, to je nešto što predstoji još da proverimo, da se slučajno ne dogodi da imamo razlike u onome što su sudske činjenice u odnosu na druge izvore. Ne postoji ni jedna institucija, niti Srbije, niti Kosova koja može 100%
Kosova e cila mundet përveç fondit për të drejtën humanitare dhe fondit për të drejtën humanitare në Kosovë që të kryej këtë detyrë. Dokumentovanje žrtava i Dokumentimi i viktimave dokumentovanje dhe zločina. I dokumentimi u tom i krimit. smislu Dhe në këtë kuptim komisioni za istinu i pomirenje koji predlaže predsjednik Kosova Komisioni i të cilin e propozon pripremni tim koji se kryetari i bavio mandatom Kosovës dhe rade ekipi jedan përgatitori i cili nepotreban merret me posao. këtë bëjnë kryen një Zato punë të što panevojshme Kosovska sepse komisija koja će Komisioni biti i Kosovës i cili fokusirana do të fokusohet znači područje Kosova në bez territorin e učešća Kosovës pa žrtava marrjen koje pjesë su të najvećim viktimave të delom u cilat në Srbiji pjesën më të ne madhe može da janë obavi taj posao Srbi i nuk kada mund ta kryejë atë pogledate detyrë sve dhe izvore siç koji ishte postoje kur të ovdje shikoni na të gjitha Kosovu, burimet që ekzistojnë oni këtu se në Kosovë, odnose na ata albanske kanë žrtve. të Kad pogledate šta su referohen institucije viktimave u shqiptare Srbiji dhe kur uradili, shihni šta sve kanë se bërë odnosi institucionet isključivo në na Serbi srpske žrtve. janë To su vetëm dva për odvojena viktimat serbe, sveta. domethënë Nijedna ta janë dy država bota të kundërta dhe të nema ndara dhe perspektivu asnjë shtet žrtava, nuk ka nego perspektivën e imaju viktimës, perspektive mirë po ka političke perspektivën e perspektive. politikës, Znači, perspektivën politike. prelazim na drugo, Pra, kalojmë te prelazim na pjesa ovu, tjetër, znači mi kalojmë nastavljamo kao ne vazhdojmë si koalicija, koalicion. imamo očekivanja da će Evropska komisija da Komisioni podrži da Evropian mi do të përkrahë dhe intenziviramo do naš të rad ne do të povećavanjem intensifikojmë istraživačkih timova i da ekipet ćemo ono što neće hulumtuese države, dhe neće Kosovo do i ne Srbija ato të i ne cilat mogu shtetet u nuk ne stvari u bëjnë kratkom a Serbia vremenu da od dhe Kosova nuk po e neprijateljskih bëjnë për suseda shkak postanu jako posvećeni të bëhet të dokumentovanju dedikohen svih žrtava, dokumentimit të umesto gjitha njih viktimeve mi ćemo ne në završiti vend taj të tyre do posao i të to će përfundojmë biti atë nešto punë što je dhe kjo do jetë važno diçka që është za shumë e izgradnju rëndësishme društvenog për pamćenja i sećanja o tome što se dogodilo, e a za asaj se izgradnju çfarë ka ndodhur, takođe që mos demokratskih dhe të ndërtojnë institucija institucionet u obe zemlje. demokratike në të dyja vendet. Što se tiče ovog Sa i istraživanja, përket këtij hulumtimi, meni je vrlo žao për mua što më vjen shumë keq što je propušteno da se da jedna ocena šta je percepcija javnosti danas. Slika nije ni malo dobra. Në çfarë Za është ovih perceptimi 20 i godina publikut, malo šta se nuk u është një pamje shumë e percepciji mirë, shumë izmenilo. pak në perceptim është Javnost ndryshuar. u Srbiji, Publiku në najšira Serbi, javnost, publiku i gjerë në ne Serbi, računam stručnu nuk javnost i llogares civilno društvo, shoqëri misli civile da su dhe svi pripadnici publiku oslobodilačke vojske Kosova mendojnë teroristi që të gjithë i da pjesëtarët e njima UÇK-s svima janë treba da terroristë bude dhe të gjithë ata suđeno za duhet zločine koje su počinili i gjykohet për shkak i për krimet za të zločine kryera sve protiv Srba, čak da im bude dhe suđeno krimit kundër serbëve, por edhe të gjykohen edhe për srpskih vojnika i humbjen e policajaca jetës u toku policëve borbe. edhe Da je to ushtarëve gjatë tako luftës. pokazuju Dhe i nëse është kjo postupci pravosudnih institucija tregojnë u edhe Srbiji. veprimtaritë Mi e danas institucioneve të imamo drejtësisë në Serbi, postupke da se ne u kemi odsustvu sudi veprime që t'ju pripadnicima gjykohet oslobodilačke në vojske mungesë Kosova pjesëtarëve za të ubistvo UÇK-s për pripadnika vrasjet vojske ili e policije ushtarëve Republike Srbije. apo policisë e Što Republikës prema e Serbisë međunarodnom që humanitarnom pravu sipas nije ratni drejtës zločin niti predstavlja ndërkombëtare teško nuk kršenje ljudskih prava ukoliko paraqet taj domethënë vojnik shkeljen nije bio zarobljen ili nije bio nëse ranjen, a ai onda ushtar nuk ubijen. ka qenë Što se i tiče zënë percepcije dhe u pastaj i kosovskoj maltretuar dhe vrarë. albanskoj Sa i përket javnosti, perceptimit të ona otprilike kosovarëve, godinama ajo je shkon uvek ista. Da su ka shumë pripadnici gjashëm srpske që policije pjesëtarët i e policisë vojske së i Serbisë dhe lokalni ushtrisë Srbi dhe odgovorni serbët za lokal zločine janë prema përgjegjës Albanaca, për što se zapravo onda krimet vidi ndaj i shqiptarëve u që ka shihet postupcima edhe në pravosudnih proceset institucija veprimtaritë e a na institucioneve të Kosovu. drejtësisë në Možete da Kosovë. vidite da u Mund të poslednje shihni që në vreme kohën e kako fundit se na granici uhapsi neki povratnik, a onda në kufi znači krene istraga i u arrestohet ono što je dobro, u većem broju slučajeva çka është e mirë në këto raste tužilaštvo zapravo donosi prokuroria odluku o merr obustavljanju vendimin istrage për zato što daljen e nema hetimeve dokaza, sepse nuk zato ka što je prijavljivanje onih da su počinili zločine potiče se to iz te sfere nivoa percepcije o tome da su svi odgovorni za zločine. Što se tiče ovog istraživanja, znači slika se ni malo nije izmenila. To je nešto na čemu mora da se radi.
Onda istraživanje ne polazi od ove slike, a ne polazi od nečega što jeste bitno. Bilo je suđenje pred Haškim tribunalom. Brojne činjenice veoma važne, koje će presudno informirati istoriju o tome što se na ovim prostorima dogodilo su utvrđene u predmetima pred Haškim tribunalom. To nasledđe Haškog tribunala je strašno značajno, čak i u predmetu Haradinaj i ostali, iako Haradinaj je oslobođen, ali činjenice koje se odnose na žrtve uopšte su osporene. One su itekako ostale važne i dokazi nisu osporeni. To nasledđe Haškog tribunala je važno i moralo je biti pomenuto u ovom uvodu ovog izveštaja o istraživanju, čak iako se kaže da na Kosovu postoji nedostatak pravde, ja bih rekla da i suđenja koje su sprovodile sudije Unika ili sudije Ileksa nisu beznačajne. Jeste bio problem da se ovde odvija procesuiranje ratnih zločina, strah svedoka, nedovoljno dobra komunikacija između međunarodnih institucija i lokalnog stanovništva, čak i u predmetima ubistva Albanaca od strane pripadnika oslobodilačke vojske Kosova, iako je došlo do izmene iskaza i do oslobađajućih presuda, i u tim predmetima su utvrđene važne činjenice koje se odnose na žrtve. I najlošija suđenja, a takvih je bilo dosta u Srbiji kada je reč o civilnim žrtvama, o žrtvama ratnih zločina na Kosovu, i koje su odgovorni pripadnici vojske i policije Srbije, čak i sa lošim presudama, činjenice koje se odnose na žrtve nisu mogle biti osporene, zato što postoje forenzički dokumenti, izveštaji o ekshumacijama, izveštaji o DNK analizama, izveštaji o masovnim grobnicama u Srbiji i takođe brojne informacije o tome da zapravo najmanje 1600 još imamo nesali. U ovom izveštaju se kao stav ispitanika dovlače oni stavovi koji su poznati kao politički stavovi institucija Kosova, uključujući i predsjednika Kosova i bivših premijera i drugih visokih predstavnika kosovskih institucija. Ti stavovi su sledeći. Nešto je koautorka ovog istraživanja i pomenula, a to je zapravo, mi se znamo godinama već za stav kosovskih institucija, da nema pomirenja ukoliko Srbija se ne izvini, ukoliko se ne identifikuju počinioci zločina, ne sudi njima, i ukoliko se ne otkrije, čak se kaže, boravište, oni koji su odgovorni za nestanke brojne nestanke. A onda postoji i stav koji sada ima jedan nivo više, da zapravo pomirenje nema bez ta dva uslova, ali i treće, bez međunarodnog priznanja. To su institucionalni zvanični zahtevi, a mi ako hoćemo pomirenje, moramo da imamo jednu u tome jaku humanitarnu dimenziju koja će da pomogne da se formira društveno pamćenje, na osnovu koga će se negovati ta kultura sećanja i zapravo stvoriti garancije za neponavljanje zločina. Znači, htjela bi da ukažem još na jednu stvar. Ispitanici, albanski ispitanici, preko njih čujemo sledeći stav. Da treba da se sudi pripadnicima policije, Srbije, vojske, agentima, da treba da se sudi čak i
pripadnicima Jugoslovenske narodne armije, koje nije učestvovali i nemaju u vreme rata na Kosovu, ali samo 8% ispitanika albanskih kažu da u mandatu Kosovske komisije treba da se sudi i onim pripadnicima oslobodilačke vojske Kosova za koje ima dokaza da su eventualno odgovorni za neke zločine. Znači, istraživanje nam pokazuje da nije radio nezavisni tim, nego da radi tim koji je angažovan da pomogne u realizaciji jedne zvanične inicijative. Ja ne mislim da je ta inicijativa loša, samo što mislim da preuzima neke zadatke koje nijedna nacionalna komisija ne može da realizuje, a pritom zanemaruje probleme koji postoje ovde na Kosovu i koje bi jedna kosovska komisija ili neko drugo telo fokusirano na pomirenje moglo da obavi. Ja bih samo navela ove dva primjera koja mogu u tome da pomognu. Kosovo ima komisiju koja se bavi pitanjima nestalih, koja sarađuje i sa Komisijom Republike Srbije. Složit ćete se, verujem, da te komisije jako malo rade i da često nastupaju politički umesto da su fokusirane, da kažem, ovde imaju tu humanitarnu dimenziju. Da li su te komisije učinile nešto da do danas bude razjašnjeno šta će biti sa tih 400 posmrtnim ostacima, 400 tela koje godinama se nalaze u mrtvačnicama bolnice na Kosovu? Da li su te komisije razjasnile ko su ti svi ljudi koji se nalaze u evidenciji Međunarodnog Crvenog krsta? Ja sam bila u prilici prošle nedelje da vidim da postoji i sledeći slučaj koji su te komisije, najmanje komisija Kosova, mogla do sada da utvrdi, da razjasni, a takvih primjera ima još. U evidenciji Međunarodnog Crvenog krsta vode se 3 osobe kao nestale, iako postoje evidentni, čvrsti dokazi o tome da se zna da su te 3 osobe ubijene, potom spaljene u jednoj kući u Peći, ali da posmrtni ostaci još uvek nisu identifikovani, moguće zato što ne postoji dovoljno DNK profila za utvrđivanje identiteta. Ali to onda govori da bi zapravo trebalo utvrditi kako je stanje u odnosu na DNK uzore i onda bismo znali koliko je realno da reći da jedan broj osoba, sudbina, njihovo, da kažem, lokacija njihovih posmrtnih ostataka nikada neće biti pronaći. I htjela bih još samo da kažem da kada se ovako jedno istraživanje radi, možda se postoji pitanje gde se sve žrtve nalaze. Realno je pretpostaviti da su na Kosovu ostali Srbi koji u svojim porodicama nemaju baš one koji su odgovorni za kršenje ljudskih prava ili za počinjene zločine. Srbi koji u svojim porodicama imaju nestale ili ubijene, oni većinom, bar po mojim procenama 90% se nalaze u Srbiji. To znači da samo u okviru Kosova je teško uopšte baviti se ono što se dogodilo, utvrđivati činjenice. To je nemoguće i to ne može ni Srbija, koja sada hoće isto tako da se bavi utvrđivanjem nekim činjenicama, ni Kosova. Kako ćemo na Kosovu rešiti problem da ni dan danas još niko ne može od Srba da dođe u Đakovicu? Kako ćemo
Ja to ne mogu razrešiti. Unë nuk mund ta zgjidh këtë, por këtë mund ta zgjidh kosovske institucije institucionet i to kosovare treba da bude dhe kjo zadatak duhet të jetë koji detyrë definitivno i cili doprinosi definitivisht pomirenju. kontribon në se razreši da pajtimin. vidimo šta je to Të zgjidhet toliko, kjo, ovaj, të shohim šta je to, koji je to problem u cili është ky Đakovici? Tamo su problem se në dogodili Đakovic. strašni Këtu ka zločini. ndodhur, aty ka Jedan broj ndodhur velikih zločina je krimet procesuiran, mëdha, një osuđeni numër su. To është nije dovoljno, mora procesuar, se janë vršiti gjykuar. pritisak Kjo nuk është na mjaftuar, duhet të pravosuđe krijohet Srbije edhe da një sudi. presion te Ali se ne može zabranjivati onima koji su rođeni u Đakovici, koji su sistemi odrasli, gjyqësor në živeli, Serbi që radili, ata të cilët kanë nisu jetuar në počinili nikakve zločine da mogu da dođu. të cilët nuk kanë kryer krime të kthehen Đakovica, Klina ili neko drugo mesto. To je nešto čime treba da se bavi Kjo është diçka me të cilat duhet Komisija merret za komisioni pomirenje për ili Komisija pajtim za apo integraciju komisioni për manjina u integrimin kosovsko e društvo. pakicave në Evo ja bih ovdje stala, shoqërinë ako bude kosovare këtu. prilike, mogu još nekoliko značajnih, čini mi se, komentara da dam u odnosu na sprovedeno istraživanje. Faleminderit shumë, do të zgjatët fjalën për ja kaloj Kushtrim Koliqit, do shta duni me fol pak edhe për çështjet që u ngritën nga parafolësja juaj, po ashtu me tregu që në ekipi përgatitor ka zhvillu konsultime publike edhe me serbë të Kosovës edhe me komunitetet tjera, me gjitha palët e përfshime, dhe kemi mri deri te draft akti normativ, gjatë për cilin mundet më na fol ma shumë Kushtrimi, atëherë qysh është sfidën te kjo pjesa e dytë e konsultimeve që kam zhvillu. Duke pas parasysh edhe këto që i tha zonja Kandić. Unë përkuptoj zonë Kandić se edhe unë jam pjesë e Rekomit edhe i ditë e dy kontekstit edhe kom qenë edhe hala jam pro dy ideve. Unë konkretisht Hulumtimi u bo për Komisionin e Kosovës edhe për qytetarët e Kosovës, çështje që ka ngrizoja na tash kanë diçka shumë edhe me u trajtu, mirë po na kemi dashur me bëni hulumtim shumë të fokusum. Domethënë mos me u hap shumë sepse na kemi dashur me marr percepsione konkretisht për mekanizmin që potencialisht ka mujt me u themelu së shpejti. Sa përket punës tonë, me të vërtetë në fillim kam qenë shumë skeptik, mirë po unë besoj që kemi bëni punë shumë të mirë deri tash, me gjitha sfidat që kemi pas, me gjitha problemet që kemi pas, me gjitha debatet e mrenshme, me gjitha skepticizmin edhe të jashtëm edhe të mrenshëm, po unë besoj mas tanë kësaj pune, mas një rundit parë konsultimeve ko gjithë gjanë, mas konsultimeve të përdiqshme me eksperta ndërkombëtar, unë besoj që kemi marrë deri te një fazë ku e kemi përgatit një akt normativ që mund të më qujtë ligj ma vonë shumë i avancum. Këta nuk pe thom unë pse jam pjesë e ekipës, por këta e kanë thonë dhe shumë ekspert ndërkombëtar, të thotë ju ka ra me themelu apo me qenë pjesë të themelimeve të komisioneve të tilla. Sfida kryesore për neve është çka pas neve, çka ka ndodhur masi që na i kryj mandatin. Mandati i grupit përgatitor është me bo rrugën ligjore të mekanizmit për Komisionin e Vërtetës, të mekanizmit të Komisionit të Vërtetës dhe Pajtimin, edhe na jemi të brengosur çysh ka me vazhdu tutje kjo. A kemi me pas mbështetjen e duhur shoqërore edhe politike që ky mekanizëm me u themelu, me të gjitha kriteret që i parasheh akti normativ dhe me të gjitha percepcionet që i patëm edhe na sot këtu. Na jemi të vetëdijshëm për sfidat, nuk jemi romantik apo lizionist që do ta bëjmë atë mirën, mirë po na kemi insistu deri në fund që ky mekanizëm me u themelu me kriteret të cilat i kemi paraqitur edhe në statutin apo në draft aktin normativ. Kështu që po mundona me qenë i shkurt sepse kisha pas qef ma vonë me fol pak edhe me publikun. Ndoshta ishin mirë. Zonja Rokatello, bazuar në informatat që i keni rreth iniciatives për themelimin e Komisionit dhe të vërtetën dhe Pajtimin Kosovë, po ashtu gjeturat që u prezantun sot, po ashtu organizata ju është mjaft e involvume në iniciativën tonë duke na rekomandu e këshillu. Çfarë ndjenje keni ju për këtë iniciativë? Qysh ju duket mendimi ju edhe në bazë përvojës që keni pas me vende tjera? A ju duket që duhet me pas shpresë që Kosova ka me formu suksesshëm komisionin e saj? Yes, thank you. Well, at the outset, I would say that any initiative that aims at shed the light on a troubled past is to be welcomed. These commissions around the world had several difficulties, so we are aware that the task is laborious, painful.
They're normally surrounded by emotional they rise very strong emotions, and it couldn't be different because they deal with a past that has impacted and devastated a large number of lives, and that's probably influenced the course of a state. But so at the outset, I would say whatever initiative is established to help advance justice is to be welcomed, and it is to be supported. And I think that my organization is very well aware of the challenges in every single context in making that happen and making it efficient and successful. But still, we aim at the principle, because in this context, and I speak as a lawyer and a former prosecutor, it's not only a legal issue. This is a moral dilemma. What do we do in order to dignify, without discriminations, a population that has different groups that have been differently either victimized, marginalized, or have a different experience. And they need to live together. So what can we do not only to redress, which is a core issue of transitional justice, redress what has happened and the violation, but provide the premises for a peaceful and I would say prosperous coexistence. The work is daunting, right? And many experts in my field would say, let's not put too much stake in a truth-seeking exercise, because it's difficult enough, as Natasha was saying, to collect the relevant information, to ensure that the right information are not only collected but considered and are part of the narrative that a truth-seeking exercise produces. It is even more difficult to expect that that narrative and that process influences beneficially the future of the state or the context we're working in. So let's not put too many expectations. You know, many in transitional justice field are skeptical about the reconciliation title in a truth commission, for example. But what we stand for is, let's have a genuine, inclusive process of truth-seeking. And what we get out of it will contribute somehow, if civil society is strong enough, to progressively and incrementally establish those premises for a peaceful, respectful, and dignified coexistence. So, to me, I have come from a very long and difficult rethinking about what I personally perceive as justice. Coming from an investigative prosecutorial approach to helping society that have known atrocities reconcile and move forward. And I can only tell you that I have, my horizons have necessarily broadened up. Justice is a composition and a multi-form of different processes and measures that you must offer a population in order to live with dignity, to have the services they deserve, to be protected and secured in their reciprocal relationship, and certainly to have access also to the institutional forms of justice, but not only that. So that's why I think that these type of initiatives are to be saluted. We need to take stock and to treasure the experiences of activists and great operators in this field that have met so many challenges, that have learned. They are alerting us of what the problems and the gaps are. But I think that on those bases, there are a number of things that can be done, either to correct or to overcome these difficulties. By the way, regardless of the genesis of this initiative,
it's not uncommon for a truth commission to have to deal with a large group of victimized populations that doesn't reside any longer in the context that they are within their purview. So, in the best practices of the most recent Truth Commission, for example, we have developed technique and processes to reach out to these other groups. Again, the techniques varies. We are talking about sampling, and more importantly, there is no successful truth commission that doesn't heavily rely on civil society groups and groups that genuinely and credibly represent victims. So there are ways in which you can reach out and include as best as possible the voices of also those victims that are no longer residing here, with the ultimate aim at providing those communities that have elected to live here and have a right to a dignified, prosperous future, the space to be recognized as not only victims, but citizens. So that is a little bit the aim. Faleminderit shumë. E kam edhe një pyetje për presidentin, edhe po e hapim për diskutim. Zoti president, ju si iniciuesi kësaj iniciative, çfarë pritje keni lidhur me ata se si ka me ndiku kjo në atmosferën politike në Kosovë, po edhe si ka me ndiku kjo në sferën politike ndërkombëtare në kohën kur fillon me punu Komisioni në Kosovë? Faleminderit. Ron, edhe njëherë, nga gjithë diskutimi që është zhvillu deri me tani dhe kontakte që kemi pasur, gjithë spektri politik pajtohet se duhet shikuar ka ardhmja, ka integrimet për në NATO dhe Bashkim Evropian, ka ndërtimin demokracie qytetare, sundimit të rendit dhe ligjit, për Kosovën multietnike. Prandaj është edhe një konsensus i gjerë për pajtim të mbrendshëm në Kosovë, sepse unë dëgjova me vëmendje dhe zonjën Kandiqi, që në lësoj lartë për respektin maksimal për punën e saj që ka bërë për të drejtat e njerëzit, por Kosova ka nevojë në këtij pajtimit të mbrendshëm, këtij komisioni për të vërtetën dhe pajtimin. Kosova nuk mund ta pret kur disponohet Serbia. Ishte inkurajuese mesazhi i ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotit Kosnat, gjithashtu ambasadorit të Zvicrës Lebet, por edhe mbështetje që çdo prej gjitha shteteve këtij procesi, por edhe për organizatave të drejtat njerëzit dhe veprimtarëve të ndryshëm. Mendoj se Kosova po bën atë që do duhet ta bënte, edhe pse kanë kaluar më tepër se 2 dekada, por sido që të jetë përsëri në shembull në rajon. Përpos konsensusit politik, rënë shumë rëndësi që e ritheksohet një herë të ndërtohet një konsensus edhe brenda qytetar, natyrë se njerëzit janë të ndihshëm edhe në baza etnike, shikojnë më shumë ka pala kundër se çka ka bërë, sesa as se çka ka bërë vetë. Ne kemi deklaruar edhe më herët se Kosova i takon gjithë qytetarëve të saj dhe nuk i takon një komuniteti më shumë se komunitetit tjetër, është atë i gjithë qytetarëve të saj, por vetëm ja mundësi për të lëvizur përpara është, do thotë, një hapje një kapitullit të ri, prej atij të konfliktit, urrëties dhe armiqësive. Dhe këtu jemi duke munduar të bëjmë edhe me marrëveshjen eventuale që mund të arrihet mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa unë besoj plotësisht që diçka e tillë çfarë po
diskutohet sot këtu dhe atë që ju keni bën si hapa të parë për themelimin e Komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, mund të arrijet në Kosovë, riteksoj është definitivisht vendimtare që të iket maksimalisht apo tërësisht politizimit e kësaj pune, këtij procesi, në anën tjetër që ta fiton këtë kredibilitet me një konsensus sa më të gjerë qytetar. E di si keni u ballafaqur me pyetje jo të lehta në debatët që do të zhvilloni anëkën Kosovës, por shqetësime të drejta dhe legjitime. Dhe për pyetjet e para që do ta keni është se pajtimi mund ndodh kur Serbia kërkon falje për atë që ka bërë në Kosovë. Po është edhe legjitime, është edhe drejt. Sa është e realizueshme, jam skeptik se mund ndodh aktualisht. Në anën tjetër do të ballafaqoheni edhe me pyetjet se pse Unmiku dhe Ulleksi kanë ndjekur më tepër shqiptar, ka akuzuar dhe dënuar më tepër shqiptar në 20 vitet e fundit dhe ka amnistu gjenocidin dhe spastrimin etnik dhe masakrën që ka kryer Serbia në Kosovë. Keni më ballafaquar pse drejtësia ndërkombëtare, qoftë e Unmikut, qoftë e Ulleksit, qoftë Tribunali i Hagës, nuk i ka dënuar, akuzuar, le më dënuar askënd për masakrën në Izbic, në Meje, në Prekaz, Likoshan, në Krush, nuk i ka akuzuar dhe dënuar askënd për dhunimet 20.000 grave shqiptare, dhe natyrisht se këto çështje dhe këto pyetje duhet të marrë përgjigje, se në asgjë nuk i keni përgjigjen aty për aty, por mendoj se do të ishte më rëndësi, siç u përmend edhe këtu tash, involvimi edhe i Parlamentit Kosovës, që ndaj apo të kërkohet që ndaj mjete buxhetore, edhe të jetë një përfaqësim gjithetnik, po përsëri po theksoj është jetike për kredibilitetin e këtij procesi që të mos jetë fare politik, por ta ketë mbështetjen e plotë të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe unë ju siguroj se nga ana ime si president i vendit do ta keni përkrahjen e plotë. Tash, do theksohet në sferën ndërkombëtare përmendet, është vërtet një mbështetje plot. Kjo që shihet edhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nga Bashkimi Evropian ende nuk ka diçka në këtë drejtim hapa konkret, por në kuptimin moral dhe humanitar disi do ta përkrahin, se sa do e lëvizin përpara, nuk e di të them drejtën, por si shtete anëtare kanë përkrahur. Si Bashkimi Evropian me leadershipin e ri nuk e di se, po natyrisht askush nuk mund del kundër vërtetës, pajtimit dhe drejtësisë. Si rallë herë pajtona me presidentin, tashti me që e kemi presidentin këtu, po ju për shumë kohë gjatë edhe duke dashtun me ju dhonë mundësin që ju me bo ndo një pyetje ose me dhonë një koment në prezencën e ti, e kësha hapë për pyetje ose diskutime. Edhe ju kësha lutë shumë sa ma shkurt që është e mundshme për shkak se mandej na duhet me liru presidentin. Bogujevci edhe Qerkina i mandej. Masi është më afër mikrofoni. Faleminderit. Përshëndetje, Saranda Bogujevci, e mbijetume e masakrës së Podujevës, të ishte ta prezantoj veten në këtë mënyrë për shkak që po diskutohet për një çështje që ka të bëjë me prekjen direkt të viktimave dhe mbijetuesve, domethënë të luftës së fundit në Kosovë. I kam disa çështje që dashja mi përmend. Unë jam një person ndoshta më bëjmë thonë një rol që kam pas fatin prej gjithë asaj të keqe që kam përjetu, mi kalu disa procese që kanë qenë që kanë pas rezultat, këto si rezultat në fakti punës që ka ba fondi dhe të njëjtën kohë të shtetit të Britanes që na kanë përkrahasi familjen në të gjitha këto procese qoftë gjyqësore që i kemi pas. Më falni veç të ishte vëmendjen. Kështu, e para, mendoj që është gabim nga ana e presidentit të përmendet dialogu me Serbinë si marrëveshje paqësore. Nuk jemi në marrëveshje paqësore me Beogradin në aspektin e dialogut, edhe kjo nuk ka qenë qysh prej fillimit në fakt.
Dhe mendoj që është gabim t'i referohet në asnjë mënyrë. Tjetra, nëse po flasim për ballafaqime me të kaluamën edhe drejtsinë tradicionale, në tërë këtë proces në fakt asnjëherë nuk është përmend çështja e krimeve të luftës. Mendoj që është pak hipokrizi të përmenden masandej çështje që ka jemboha nuk jemboha deri më tani në aspektin ndërkombëtar, ku nuk është punu nga vetë ne si vend, si Kosovë në këtë drejtim. Tjetra, sa i përket pajtimit, mendoj që këto 20 vite në Kosovë ka qenë pa drejt kjo çështje t'ju gjuhet atyre që kanë mbijetuar luftën. Pajtimi është proces. E proces do me thonë çka ju ofrohet viktimave në ballafaqim me të kaluamën. Paka shumë ato gjona që i përmendi zonja Rokatello. Edhe nuk mund të diçka me u qitë veç për para njerëzve me thonë ok, duni me pranu këto. Tjetra, mendoj për mu është, e kom përmendë edhe irave tjera, është fyse tua që vim pajtimi brendshëm, unë nuk kam problem me sarpt, unë kam problem me një regjim që ka rrit deri në pikën ku ma ka vra komplet familjen edhe më ka lënë me pasojat, më thonë, të asoj kohë, ku ende unë e përballem fizikisht, më thonë, me tretman të plagëve që i ka marë. Dhe menoj që nuk është e drejtë që dikush të vendos për mu se ku me kam pajtuhe mune. Dhe kjo çështje të më thonë duhet të merret me seriozitet. Mundet me u kqyr mundësia e Komisionit për të vërtetën, e vërteta është shumë e rëndësi, edhe ka forma ndryshme dhe më thonë për mu arrit të vërteta që shumë përmendë dhe ma herët, nuk është çështja vetëm të drejtësia, ka edhe forma tjera, dhe më thonë është krindë lidhet me njohjen e vujtjes së persona, dhe më thonë që kanë kalu të merren e luftës. Kështu që duhet me pas shumë kujdes me këtë aspektin e pajtimit, duhet me pas shumë kujdes me këtë çështjen e dialogut me Serbinë, një të kohë përmende që me përkraje të Shtetit Bashkuara të Amerikës, ka gjasa për të arrit marrëveshje, ka pas diskutime me prezident, i të folë për një prezident që ka mohu masakrat në Kosovë. Tush mos me harru edhe këtë aspekt. Më thonë nëse po flasëm për trajtimin e masakrave në Kosovë. Mirë, po e lo me këto që t'ja jap mundësinë edhe tjerëve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Saranda, Bata Bajram. Faleminderit, të nderuar pjesëmarrës. Është vështirë kur i ki pjesëmarrës që ka një plagë të njëjtë. I nderuari dhe respektuari President i Republikës Kosovës, Hashim Thaçi. Të nderuar diplomat, të nderuar ambasador të Republikës Kosovës. S'po du me veçu me emna, se dikuj ja di e dikuj s'ja di, po e përshëndes të gjithë për këtë pjesëmarrje, po më duket jashtëzakonisht e mirë. Iniciativen e presidentit të vërtetën dhe të paqes apo të pajtimit nuk e di që ka dikush prind në këtë botë e janë Kosovë që s'dojnë me ditë për dhe vërtetën e thmijët vetë. Unë s'dija ka dikush. Edhe s'di a ka kush që nuk mundet me bindë një njeri që i ka plagën të njëjtë pa dallim minoriteteve. Se duhet të afrohem, bisedojmë dhe të gjojmë vërtetën
se ku kena më të dashnin tonë. Këtu ndjeva prej panelistëve që i përshëndes të gjithë dhe besoj se i kanë hapë do ploga të cilat duhet më shku me kojtë të shtëpia. Nuk i ardhur në më hapë plagën të. Nuk duhet shkoj që i thonë familjarëve ma kanë hapë plagën, po ma kanë zbut plagën. Qysh? Që kjo vërteta dhe pajtimit kuptohet që ashtu qysh është prezentu. Edhe nuk u tha një herë, po tha shumë herë, se pajtimi duhet tjetë i dyti e vërteta para. E vërteta i njëmon pajtimit se pa e ditë vërtetën nuk ka pajtim. Ne si familjar personave të pagjetën qysh në fillim kem pajtu me këtë formimin e komisionit. Qysh unë e kuptoj dhe qysh familjarët e kanë kuptu të cilët unë punoj me të gjitha minoritetet në Republikën e Kosovës. Qysh ne e kemi kuptu. Ne e kemi kuptu se e vërteta ka më dalë më na tregu se djali jëtë është bon qëta, po krejtë e vërtet. Dhe e vërteta e afrën punën dhe i ndihmon pajtimit mrena për mrena familjarëve të Kosovës. Kushtrimi 2 herë përmeni, por e përmeni edhe shumë tjerë partnerisht, se flitet pajtim mrena Kosovës. Flitet për formimin e një komisioni të vërtetës mrena në Kosovës. Dikush e qetë politiken edhe nivelin ma të lartë. Po do një nivel ma të lartë, Bekariqi për mes, pyetjes teme ka thonë se 250 vetë janë orë në Rëdnicë. Vllazën veç 50 vetë në ka këthi. A thu tash jesën veç aty, atë lipën vërtetën. A thu tash bojnë a bisedë diplomatike të cilën e kemë këtu diplomacinë që në ndihmojnë, por e kemë edhe presidentin e Republikës Kosovës të cilat nuk i lënë asë një pa i përmenë. Ne si familjarë të Republikës Kosovës, me një plagë jashtëzakonisht të madhe, kemi kontribu dhe do të kontribuojmë për të vërtetën. Kemi kontribu dhe do të kontribuojmë për një komision të vërtetës dhe në fund, po kanë që me i thonë pajtim, po poqë. Jo veç mes dy popëve si thuhet shumë vena, po mes të gjithë atyne të cilët jetojnë në Republikën e Kosovës. Nuk më i me lane gjallin me shku në esta në trepqe me punu me armik, po du të alon të lirë sukur ata që i shkun para një jove dhe bon një sport të mirë ndagash dhe u këthyn të knoqën dhe na kërkun ju lutemi na japni një kurs të mësojnë 2 gjuhët që të mund të merë me veshën me veti. Ju kena bërë shumë trive për të vërtetën. Synimi dhe qëllimi i jonë dihet çka është. I çdo familjari. Çka? Zbardhet fati të paqetëve. Gjetet mënyra për zbardhjen e fatit të paqetëve. Pa dallim feje, pa dallim ngjyre, pa dallim çeçer. Mi pasur edhe 1600 duket 43, tamam mos mëna, dhe mos të merrem me këtë çështje është edhe gjëna. Fati personave të pagjetën i kontribon shumë edhe është një halk sa mu ma mërmenja jashtëzakonisht e madhe për shtetin e Republikës Kosovës, po edhe ma gjërë se pas bardhjen e fatit pagjetën zërdë bëhet një pajtim apo të afrohen. Shka kemi edhe një kërkesë në familjartë. Atë ku themelohet një komision apo një grup të dialogohet për fatin e të pagjetunit, mos na kërceni të jemi edhe një
një antar i familjes, se ai do të kontribon për të ardhmen dhe për pajtimin më shumë se sa të gjithë politiqarët të cilët marrin pjesë atë. Këto ndoshta do të kthyer dikush edhe me sy në plan ndrysh. Ka qësi synë është që e kthyerin edhe politikisht, edhe jo seriozisht, por ai sy ka më pajtu se ne s'kem qare pa kalu për këtë rrugtim të vërtetës dhe në fund edhe të pajtimit. Në këtë halk është mirë se edhe presidenti e përmeni, edhe përmeni ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe nderuri ambasadori Zvizër. Nuk kem rrugë tjetër përveç se mirësis me fqi dhe me popullin që na jetojmë. Të gjitha eksperimentet, të gjithë ekspertë e botës po na thonë ulunin tokë dhe ktheni të armës për shhatër të familjeve të cilat mjeresht po thëmë se i kemi lonën mrapa. Unë jem ai se po bashkëpunoj edhe me trit me minoritete. Po na lonë pa tekst. Ka orë për Stroqës, nuk din ku nga Prishtina. Ka orë për Posavici, nuk din ku është Mitrovica. Po kjo është e tepërt. 20 vjetë, nësë me konë në gjendje, me punu, me kujshi dhe me bind, se edhe ata djemë qenorë me po masakra. Edhe ato nona janë nona. Edhe ato i lipin fminë. Jo si kur gruja jame që ja kanë morë djallin, por si nonë do të konsiderojmë të gjithë ata të cilët i kërkojnë dhe dëshiroj kretë në fund, të thëmë, mos i keq kuptoni të vërtetën. Se unë e qaj njëri që i thetë se du të vërtetën, unë e kuptoj krejt ndryshi. Se ai nuk është i vetëdijshëm çka do të thotë e vërteta dhe pajtimi me familjar. Krejt fund, ju kërkoj folën që ose e kom të bru, por e vërteta është e cila i ndihmon edhe pajtimit. Respekt për për ty. Faleminderit shumë, po jap edhe mundësinë. Veç që lutë në sa ma shkurt, sepse presidenti duhet me shku. Faleminderit për fjallën. Nga shumë vetë të përmend që kërkimfalja nga Serbia është si kushti kryesor për pajtim. Unë mendoj që kërkimfalja vetëm e hap një mundësi të hije këtij procesi. Serbia nuk kërkon falje as më parë që nuk është kërkimfalje thjesht një ekzekucion retorik, po është një prani e pajisisë për atë që ka ndodhur në Kosovë. Dhe nuk, në rrethanat aktuale nuk kërkon. Kosovë të flasë për pajtim është iluzion. Kosovë se ka asnjë parakusht i cila i person për të pajtuar. Dua të them që para këtij komisioni që është iniciativë e presidentit ka qenë një grup ndërmjetësor për ballësimet kaluara në pajtim, i cili ka kryer shumë punë të cilat sa tash po i kryen grupi përgatitor. Ka shkuar shumë larg, ka punuar shumë mirë, po për arsye mendja politike, ai është shpërbë dhe është nisë iniciativë të re. Tash, do të përcaktojmë a e duam komisionin apo pajtimin eventual si stacioni fundit të kësaj si diçka si një akt administrativ që ka përpjekje që të bëhet shpejt i marrëveshje, mandej hajde t'ja falin tjetrit edhe të prononë me qatë, a duam si nevojë apo si dobëdëshmëri
e të gjithë atyre të cilët janë të përfshirë në proces. Nuk mund të falë dikush i cili ka qenë përgjegjës për krime, po mund të falë ai i cili është viktimë. Viktimat janë ata të cilët mund të falin dhe vetëm kur të arrijmë në atë shkallë atëherë mund të flasim për këtë çështje. Bëhet gabim elementar kur thuhet kur përmendet viktimat shqiptare, serbe, rome e tjera apo ata të cilët kanë për krime. Ne do të tejkalojmë atë. Ne do të gjitha viktimat të trajtojmë si viktima, të gjitha ata të cilët kanë përgjegjësi për krime të trajtojmë si përgjegjës për krime, pa bërë dallime në bazë etnike e të tjera. Ky gabim elementar për fillimi, sepse nëse viktimat i ndani vija etnike, atëherë del që ka shumë atje për shqiptar dhe pata dalin ato varë i të investimit apo rezultate dalin qysh kanë dalin. Gjithashtu edhe nëse flasim për përgjegjësi që kanë bërë krime, atëherë gjithmonë adresohet përgjegjësia te ata të cilët kanë bërë krime shumicë. Mendoj që ky kurtimi është real. Natasha nuk u pajtua, tha që dikun 91% të shqiptarëve kërkojnë përgjegjësi të sër për krime, realisht ajo është e vërtetë, nuk është e perceptim, po është fakt është. Por fakti që në Kosovë krime kanë bërë ushtria, policia dhe civilë serb, nuk ka pas as ushtri kineze, as polici kineze, as nuk ka pas civil kinez. Këto do të pranojmë faktin. Fakti është i tillë, mirë po në anën tjetër, ne gjithashtu do të kërkojmë përgjegjësi për të gjitha viktimat, pavarësisht çfarë përgjegjësie etnike i takojnë aty ku ka fakte dhe aty ku dëshmohet vajësia e dikujt. Komisioni, qysh unë përshë, është ma tepër një veprim politik, është ma tepër një imponim politik se sa që është një vullnet, që është një gatishmëri, apo që mund të ketë sukses. Në anën tjetër, u përmend edhe një nismë Rekomi. Rekomi është nisma renale për Komisionin renale. Ajo është e tejkalume, ajo është e dështume, ajo është e falimentume, për faktin që të thjesht ju s'mund ta formoni një nismë renale, që ju s'keni komisione të vendore. Na thamë që komisioni do të jetë thjesht pronësi e Kosovës, sikur që është komisioni Serbi, pronësi e Serbisë e tjera, po në anën tjetër kur ka filluar ky Rekomi, ka qenë 3 republika, ka qenë Serbia, Bosnia e Kroacia e Kosova ka qenë e përfshirë në Serbinë. Do ta kemi qartë që thjesht ka ndryshuar situata. Është i Kosovë shteti pavarur dhe është i sot këtë tjetër, komisioni renal mund vetëm të jetë si një mundësi e bashkëpunimit komisioneve vendore për të këmbyer formatet apo për ta plotësuar një tjetër. Përndryshe, komisioni renal nuk mund të jetë si ombrell e cila do të serojë të gjitha ato që kanë ndodhur në hapësirat e Jugoslavisë. Po bëhet gabim, numri viktima është i shtuar sepse ma mendja që me përhëndrimin e veprimit ushtarake, Kosovë ordasht edhe të përhëndoj numri viktima si viktimat të krimit të luftës. Ndërkaq vetëm pas përhëndrimit të luftës janë diku afër 2000 viktima, kryesisht serbë të cilët kanë hyrë në listë dhe të cilat mash po përdoren për qëllime politike, sesa që po përdoren për qëllime të humbtimit të përgjegjësisë për vrasjen e tyre. Aqe po do të marr fjalën pas. Faleminderit, unë kisha pas qef të ardhmën në Kosovë me respektu ma shumë kohën e njëri tjetrit edhe pozitat. Sidomos pizyrës presidentit një të bo presion, presidenti du të më liru se ka takim, po ju jap mundësinë edhe njerëzve të presidentin, po e vazhdojmë diskutimin me që ka shumë. Faleminderit, Ron. Unë bashkëndjej dhimbjen me çdo viktim dhe në Kosovë në një formën tjetër të gjithë, edhe personalisht, edhe familjarisht, edhe në rrethin familjar dhe shoqëror, jemi të prekur nga dhuna Serbisë që është zhvilluar në Kosovë edhe para viteve 98, po në veçantë vitet 98, 99. Por më rëndësi është që as vetë viktimat nuk duhet me pretendu mi politizu këtë proces, edhe pavarësisht pozicioneve që sot mund t'i kenë partijake, duhet të kaluar, gjetur forcë për të kaluar atë pozicion në shërbim të së drejtës, të së vërtetës, dhe natyrisht të paqes, se përket dialogut me Serbinë,
shtetet dialogojnë dhe negociojnë me ato që kanë pas probleme dhe jo me ato që s'kan probleme. Ne kemi qenë luftë me Serbinë, nuk për përsërit ato që ka bërë Serbia në Kosovë, si përmenda dyja gjatë fjalimit tim të mërshme, por natyrë se duhet t'i përsërisim gjithmonë, jo t'i politizojmë, po t'i paraqesim si fakte, që bota të mos harrojmë, po edhe ne të mos harrojmë. Gjithashtu duhet jemi shumë të kujdesshëm që të mos ndryshojmë pozicionet që kemi si njerëz të politikës nga përgjegjësitë që i kemi në skenën politike dhe institucionale. Dhe të kjo fundit se më kanë ullën në një tavulinë përfaqësuesit e shtetit Kosovës nuk i përcakto Kosova, sepse edhe Miloševićin e kishte zgjedhur Serbia, edhe Tadićin, edhe Koštunicin, edhe Vučićin e ka zgjedhur Serbia, jo Kosova. Kështu që akteret nuk i përcaktojnë pala që ullet në tavulinë, apo pala kundërshtare, apo pala që ullet për të marrë vesh për të ardhmen. Unë vazhdoj të besoj se më mirë të flasim për të ardhmen paqësore, se sa vetëm të akuzojmë një tjetrin për atë që ka ndodhur, dhe që të merë vetëm armiqësi, urrejtje dhe të kaluara. Ky mesazh për të gjithë, edhe njerëzit e politikës, edhe për shoqërinë e Kosovës, edhe për të gjitha viktimat. Faleminderit zoti president. Është detyrë e jamja me mbyll këtë ngjarje për me hap një diskutim gjon shoqëror që na duhen patjetër me zhvillu edhe mbas asaj që e pamë sot këtu.